الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له بيده الخير وهو على كل شيء قدير وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله خير داع إلى ربه بالحكمة والموئظة الحسنة فكنا بفضله خير أمة أخرجت للناس اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وسار على نهجه إلى يوم الدين Falënderimi i takon Allahut të gjellëshanuhu, kryusit absolut të gjithësis. Ata adhurojmë, ati i mbështetemi, prej ti kërkojmë falje në gabimeve tona. Elusim Allahun gjellëshanuhu në vazhdimësi që të nëmbaj të udhëzuar në udhëzimin e ti, që të jetojmë në lumturi dhe begati të kësaj boteje dhe të gëzojmë mirësitë e tia të premtuara për njerëzit e mirë në botën ardhshme. Dëshmoj dhe deklaroj që Allahu është një, është i vetëm në sundim dhe i pashoq, është krijues absolut i të gjithave dhe gjithçka që ndodh dhe zhvillohet sipas caktimit të tij. Dëshmi të sinqertë të bëjmë birobin e tij Muhammedin te birin Abdullahut dhe Aminës, të cilin Allahu xhallashanuhu e bëri vule pejgamberis, ja dërgoi gjithësisë mbar, dërges kjo që erdhi tek ne për plot këshillursi dhe mençuri. Cilësi këto të cilat kushdo që i përçafon, i mundëson vetvetes së ti që të jetë në mesin e ummetit më të dashur të Allahu Gjellëshanu. Salavatet, selamet, bekimet të Allahut për shëndetjet tona, qofshin të derdhura gjithherë mbi shpirtin e bekuar të zotrio tonë Muhammed Mustafa alayhi salam, të familjes së ti, të shokëve të ti, të atyre të cilat trasin si pasirës ti, dhe të mbi mbar ata të cilët jetën e tyre e stolisin dhe e zbukurojnë si pasionetit e ti deri sa të ketë natë dhe ditë në këtë gjithësi. Të ndërshëm besimtar, po kalojmë ditë të vështira, të pakëndshme, me lajme të trishta dhe me ngjarje tragjike, dhe me situata të cilat po na zbehin vlerën e kulturës, vlerën e moralit, po na humbin vlerën e rëndësisë e dashurisë për jetën, po na e përbuzin frikshëm shpresën për ardhmërinë që mund të bëhet mirë nesër. E gjithë kjo situatë është pasojë dhe merit e duarve tona që ne në pakujdesin tonë i lejojmë vetvetes që të ndodhin gjërat të tilla. Njeriu, kur humb lidhshmërinë e tij me krijuesin fuqiplot, dhe me respektin dhe atyre që i madhi Zot kërkon që njeriu të bëjë jetën e tij, dhe nënçmon dhe përbuz këshillën dhe moralin e të dërguarit të tij për të ndërtuar një jetë të lumtur, të begat, të rahatshme, s'ka dyshim që ndodhin gjëra të tilla me të cilat humbasim njerëz. Nuk i gjejmë dot kriminelët, humbasin pasuri, nuk e gjejmë dot kompensimin, savënsimin e saj, humbasim shëndet dhe dot nuk na kthehet ne, dhe humbim jetën në tërsi dhe në fund, në sandukun e varrit, shkojmë të boshatisur nga mirësitë, cilat duhet të nashërqoj ne në uthimin për në botën e përtejme. Fuqia e imanit e dashuris në Allah
është fuqi për dashur jetën tënde, jetën e të tjerëve për rreth teje dhe për të ndërtuar raporte me të cilat lumturia zhvillohet, siguria është aty prezente dhe harmonia njerëzore është ajo që duhet të lulëzojnë mesin tonë, sepse jemi musliman, kemi iman, kemi dashurin Zot, kemi dashurin pejgamber, kemi dashurin Kur'an, po për fat keq, këto që pëndodhin, po dëshmojnë që ne dashurin e kemi si përfarsore në Zot, në pejgamber dhe në Kur'an, sepse po të kishte njeriu shpirtin e tij të pastër, të lirë, të lidhur ngushtë me fuqinë e të madhit Zot, nuk i lejon dot me zgjat dorën dhe me mbyt njerëz të pafajshëm dhe me i marr jetën vetvetes dhe me bër gjëra të tjera të këqija që po ndodhin e cilat po na trishtojnë çdo ditë më shumë jetën. Njeriu që beson e ka të qartë në librin e tij që marrja një jete e me pa të drejtë është krim i barabartë sikur me mbyt një botë në tërsi njerëzish. Dhe po ky libër na mëson ne, nëse jemi besimtarë të denjë dhe të sinqertë të tij, që udhëzimi i ynë që mund t'i japim, t'i ofrojmë një njerëzit për ta sjellë në dashuri ndaj Allahut, ndaj pejgamberit, ndaj Kur'anit, për ta sjellë aty ku duhet në mirësi, është e barabartë në çmim dhe vlerësim sikur më udhëzuar një botë të tërë. E pse nuk merremi me këtë të dytën, po merremi me të parën? Pse këtë të dytën nuk e dashurojmë, pse këtë të dytën nuk e punojmë, pse me këtë të dytën nuk përpiqemi që të ndërtojmë një lidhshmëri raportesh me njerëzit për rreth nesh, po me atë të parën me rrugën e shejtanit, djallit të mallkuar, për të sjellë krime dhe për të sjellë të këqija të cilat jo vetëm neve si pjesëtar të përjetimit të ngjarjeve që i përjetojmë na trishtojnë, po kanë trishtuar një botë të tërë. Një botë të tërë është ngritë dhe po kërkon me gjetë kriminelin që mbyti ata dy fëmijët, shoferin. Dhe neve jemi të heshtur dhe frikacak, tutkuna, për të ndërtuar jetë, jemi trima për të marrë jetë. Kjo është belaja që po na shoqëron ne, e që unë nuk dua që kjo të na shoqëroj ne, po që të na shoqëroj e kundërta. E kësaj belaje dhe këto të këqija të ndërshëm besimtar, mos mendoni se janë veprat e dikujt tjetër apo meritë e dikujt tjetër. Këto janë pjellë e durve tona, meritë e durve tona. E pa kujdesi son që ne nuk e këshillojmë vetveten, as familjet tona, as njerëzit tanë për rreth nesh, ma atë që Allahu kërkon dhe na mëson, dhe ma atë që na obligon dhe ma atë që na ndalon. Dhe këtu e kemi humbë hapin e sigurisë për t'i dhënë dashuri jetës, sepse është ngrit nga ne nuri i imanit dhe në zemra tona futët gjithë një e ma shumë intriga e shejtanit, që qëllimi i tij final dhe kryesor është që sa ma shumë të bëj përçarje, të bëj dëmë dhe të bëj të këqija në mesin tonë. E ai me këte, jo që dëshiron me na bërë neve mirësi, ai dëshiron që me pas aleat në krahun e tij. Dhe besimtari me shkua dhe me uba aleat i shejtanit është të merë. Po bëhet aleat i shejtanit kur? Kur në imanin e ti, jo që është i përgjysmu, po është i thymë krejt,
është me medyshje, sepse Zotin e beson në fjalë, po në vepër jo. Ibadet nuk bën, respekt nuk tregon, për lidh shmeri me njerëzit në raportet mira nuk është i gatshëm, urrejtjen e ka qef, smirën, gjelozin, dhe gjithë shka tjetë pejtë këshieve i vinë të mira, dhe vetë vetja ati i duket se tënë bota ati i kanë borgje dhe i kanë haqe dhe i kanë të drejta, dhe vetëm ai duhet me qenë njëshi dhe të tjere zvanë me egzistua. Prandaj kjo situatë është e dhimbshme. Kjo është një smundje shoqërore, në kolektive, e të gjithë neve. Hoxhë, haxhi, xhamat e xhami, kjo njerëz është pakujdesia jonë. Mos interesimi ynë për të bërë mirë. Dhe kemi rënë në graskën asaj fjale e popullore që thotë tek ne, letë ndodhë, shka të ndodhë, vetëm e mu mësë ndodhë. Po nuk banë kështu, se edhe me ty ndodhë. Nuk banë me u tërjekë nga ajo që është vlerë dhe me heshtë ose me shkuë, Zotë i mësë dhashtë, në atë që është anti-vlerë. Dhe jeta është dhuntia të madhit Zotë. Dhe ti që po bën marrjen e jetës, po përzihesh në punë të krijuesit fuqiplot. Prandaj edhe dënimi i krijuesit fuqiplot për këtë krim ditën e gjykimit është i pafalshëm. Për asgjë tjetër, vetëm se e përzihen në kompetencat e tjetër kujt. Perëndia ka caktuar lindjen, kush ka me lindë sot, nesër, pas nesër, dhe ka caktuar vdekjen, kush do të vdesë sot, nesër, pas nesër, e kështu me radhë deri në ditën e gjykimit. Dhe këto janë operacione që ai realizon me mekanizmat e tij që ka. E ti nuk je i thirrur për të marrë jetë, ti je i thirrur për të ndërtuar jetë. Për të thënë dikujt mashallah, për të thënë dikujt të lumt, sa bukur, sa mirë, sa këndshëm. Për një punë që e bën dhe jo për t'i prej rrugën e jetës, rrugën e dijes, për t'ja marë jetën vetë vetës me plumë në kokë, ose me varje në konopë, ose me hudhje nga kati i pestë, me gjithë fëmijën në krahun e saj. Neve jemi një popull i vogël, me territor të vogël, po këto të zezat mëdhaja, po e çuditsin edhe botën. Po neva se si jo. Neve s'po marrim shembull prej tyre për të përmirësuar vetën dhe për të bërë përpjekje si shoqëri, si kolektiv, si njerëz tek tinë në qielli, tek kësaj gjuhë, tek kësaj toke, që të bëjmë diçka që vetveten dhe të tjerët për rreth nesh t'i ruajmë dhe t'i lumturojmë. Prandaj, nëse lypim fajin, kabahatin, apo shkaku në këtyre, në mendimin tim, në perceptimin tim, është dobësia e imanit në vetbetën tonë, në zemrat tona, dashuria për iman, dhe lidhshmëria jonë me nurin, me fuqinë e imanit. Sepse pejgamberi alayhi salatu selam thot muslimani e ka për borx kur e shef të keqen me ndalua me dorë, me forcë. E forca është dora e shtetit e pushtetit që e ndalon krimin. Po kur nuk e ka mundësinë e forcës me dorë, me ndaluë, me thonë, o zëtri, mos unë bytë, ka dalë se po bjenë prej kalas, po thënë qafën, me kapë, me jekë pej dore, dhaj po të rëmbën ty, atëhere ke për dëtyr, me i dhonë këshilë, me fjalë, mos më rëzëtri kështu, se nuk bënë, nuk ja vlenë kjo punë, mos u mërë me te. Po edhe kjo, që thomi neve popullor, që nëse nuk pinuj,
përsëritet pejgamberi alayhi salatu wasalam e ka për borxh muslimani me zemër me lutje madhi Zot ja Allah bën ja çarën këtij njeriu, shpëto këtë njeri. Këto janë tri elemente që duhet na shoqërojnë neve në jetë. Janë tri çështje të cilat po i kemi pajisje trupore, shpirtërore, morale. S'ka dyshim që të këshia do të rinë larkë nesh, po si po duke për fatë keqë që të trija këto, jo që nuk janë tek ne prezente, pas nuk i njofim, as nuk i dim. Prandaj dhe e keqja pështohet dhe lajmet e zeza dhe pa mirësit për rritën e ne po lundrojmë në nënhije në tyre, si kur as gjës për ndodhë rrëth nesh. Prandaj besimtar të ndërshëm, i thëmë vëtë vetës time dhe ju, që në këtë drejtim e jenë të punojmë, të ngrisim moralin, dashurin dhe të madhit Zot, në fjallën e ti, që na obligon për të ndëruar gjithë shka që kemi para vetës, dhe për të respektuar gjithë shka që ekziston në këtë gjithësi, dhe për t'ju lutë madhit Zot, që të na mbajë në atë, që kjo jetë tjetë e qetë, dhe që qëtësia e shpërblimit të ti të na pret për te kufive andejnë, botën e për teme. Allahu Gjellëshanuhu mund soft, që vetë vetën tonë të pajisim me elementet të cilat në mbajnë të gjallë në lidhje me rrugën e Allahu të Gjellëshanuhu në kontakt me te, dhe në mbëjnë të atil që urdrat, porosit, këshillat hynore, kuranore, pejgamberike, tjenë të dashura për ne dhe për mes tyre, të sfidojmë këtë të keqe edhe të i kthehemi asaj që është me vlerë dhe të ndërtojmë atë me të cilën në vend se bota nga ne të marri lajmet e tilla të këshia, të paktën edhe nëse nuk i pranon si të mira, le të i dëgjoj që ne kemi bërë mirësi dhe uroj që kënë to, kënë në qilë, ta njerëz, që t'jenë prodhuës të mirësis dhe shpërndarës dhe dhuruës të saj dhe kontribuës të unifikimit për trujt dhe për të mbrojt njëri tjetrin ma atë që i madhi Zot na obligon dhe na urdhëron në Kur'an. Prandaj, e vetëmja gjë që Perëndia na ka thonë në Kur'an është që ju o njerëz, mos e mbytni vetë vetën tuaj nga frika e riskut. Risku në dini që është, ushqimi, furnizimi, ajo që na duhet për të mbajt motoristikën tonë të gjatë në jetë në veprim. Për këtë gjë, mos e mbytni vetë vetën, sepse këtë e ka garantuar i madhi Zot. Riskun, çdo gjallëse, çdo krijesë, çdo qenje që vjen këtë botë, e ka të garantuar prej Allahut nga momenti i lindjes deri në momentin e vdekjes. E që në mbetet neve? Neve në mbeten këtë të punë tjera për të kujdes për to. Për t'i mbrojt, për t'i rujt, për t'i kultivua, për t'i adhon vetë vetës, me mirësit që i madhi Zot ka mundësua që ne ato t'i shijojmë në këtë jetë dhe në këtë botë. Allahu Gjellëshanuhu na uzoft në të mirë dhe të mbarë, atyre që u ka ndodhë tragedit, Zot ju dhasht durimin, Zot ju dhasht sabrin, e urojmë që ti takojnë në gjennet në botën e përtejme, me shpresë që ne si